Në Pakistan, disa persona të armatosur vran 11 oficer policie duke i zënë prit. Sipas autoriteteve vendase, 7 oficer të tjerë u plagosën në këtë sulm barbar. Atentati ndodhi në provincën lindore Punjab, kur oficerët po patrullonin në kërkim të plaçkitësve që veprojnë në atë pjesë të vendit. Pakistani është përballur me një rritje të numrit të sulmeve militante në vitet e fundit, por vrasja e një numri kaq të madh të policëve në një sulm të vetëm është një gjë e rrallë. Forcat e sigurisë së Pakistanit kryejnë shpesh operacione kundër banditëve në Punjab dhe në provincën jugore Sindh, ku ata fshihen në zona rurale dhe malore. Ky sulm ishte ndër më vdekjeprurësit ndaj policisë në vitet e fundit dhe u dënua edhe nga liderët e vendit. Presidenti i Pakistanit Asif Ali Zardari, kryeministri Shehbaz Sharif dhe ministri brendshëm Mohsin Naqvi e dënuan sulmin duke shprehur pikëllim dhe duke i përshkruar oficerët si martirë. Ata u lutën për shërimin e shpejtë oficerëve të plagosur dhe urdhëruan autoritetet të ndërmarrin veprime të mihershme kundër sulmuesve.